Пожарот кој ги зафати полињата во селото Теарце опожари големи површини со ниви и земјоделски култури. Според пожарникарите и општината, главната причина се сомнева дека е човечкиот фактор. Територијалната противпожарна единица интервенирала околу 5 до 6 часа со сите расположливи капацитети. Parafërsisht, dikun te 5 deri në 6 orë kemi qenë në këtë terren këtu. Gjitha kapacitetet të cilët i ka stacioni, nën stacioni i Tearcës, edhe stacioni i Tetovës, jemi përfshi gjithë këtu. Gjithashtu edhe në vende tjera kemi pasur zjarre në natyrë të hapur, gjithandej gjenë në Tetovë. Dikun të rreth 10 thirrje për zjarre kemi pas në qendrën tonë. Këtu kemi dikun të 30 intervenime vetëm nën stacioni i Tearcës që i ka bë gjatë kësaj periudha, po brenda 1 muaji. Stacioni i Tetovës përfshi edhe stacionin e Bukovinës, kemi dikundi rritje enorme të zjarreve. Dihet që faktori njeri është ai kryesori, mirë po, hudhje e gjesendeve, qelqeve në për vend e pa vend, ajo edhe ato shkaktojnë një zjarr të përmasave të llojit të kthill. Градоначалникот на Теарце Даут Мемиши изјави дека фактот што пожарот се проширил на повеќе точки создава сомнежи за намерно подметнување и најави законска одговорност за сторителите. Ditën e djeshme do thotë nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet Facebook-ut u bëra një thirrje nga fushat e fshatit Tearcë që ndodhen në komunën e Tearcës. Kishte do thotë përmasa të mëdha të zjarrit të përhapura në fushat tona. Fatkeqësisht nuk kemi konstatuar, por nga vërejtjet e para, do thotë edhe ekipët e zjarrfiksit kur arritën në vend, zjarri vetëm se ishte i përfshirë në 4 pika të ndryshme dhe kjo nuk kupton që ka qenë zjarrvënie me qëllim. Unë do t'ju kisha bërë apel dhe do t'ju kisha lutur miqësisht qytetarëve që të bëjnë kujdes, sidomos në këto muaj të cilët janë, apo kjo javë e cila pritet të jetë java më e nxehtë e këtij viti, do t'ju kisha lutur pasi që në gjithë në nivel të shtetit, do thotë edhe në komunat të tjera në Maqedoninë e Veriut, ka zjarre dhe mungojnë ekipe të cilët do duhet të intervenojnë nga ajri. Ne dje kërkuam edhe nga ndërhirje nga ajri që të intervenojnë në komunën e Tearcës, por far profesionalizmit të ekipeve të zjarrfiksit që erdhën në ndihmë edhe nga ana e Tetovës, me mjetet të cilët disponojnë, arritëm shumë shpejt të lokalizojmë zjarrin. Gjithashtu vlen theksohet një falënderim ju japim edhe banorëve të cilët dolën në ndihmë me mjetet të cilët posedoni dhe në një afat shumë të shkurtër themi ne, ka qenë diku 4 orë luftë me zjarrin, 4 deri 5 orë dhe arritëm të lokalizojmë. Sa dom ka vë, sa hektar janë përfshirë? Sot i kemi në terren ekipet të cilët janë në komunë, ata do të vërtetojnë saktësisht se sa do të thotë atar ka djegur në fshatin Tearcë, por kemi arritur të parandalojmë që mos të kaploj fshatrat e tjerë dhe njëkohësisht mos të kaploj edhe komunën e Jugonovcës. Мемиши додава дека само во текот на еден месец во овој регион имало околу 30 интервенции, поради што упати апел до граѓаните да бидат внимателни, особено во неделата со високи температури, бидејќи како што рече, пожарите го загрозуваат и општинскиот буџет и екипите за интервенции.